Do ishe më qetë Spaku, nëse do kishte pak në opozitën krahun e vet. Po nëse ai del ke dera thot skapi, domethënë dhe Altin Troplini, i thot Altin Dumani. Nëse ke Rama këtej, gëzohet Rama sepse Rama nuk e do Spaku ta hetoj. Dhe me që ma the këtë, atëherë ky përdor këtë gjuhë, ky përdor atë mënyrë dhune verbale dhe ky absolutisht nuk merret as i mas kundër tij dhe gjithë grupit të tij, që kanë dhe vrasjen kurris, në anën tjetër në krahun e majt, siç thatë ju, se këtu s'ka të majtë djathtë, nuk kam ka njëherë kjo punë. Në krahun ka hurdha ka qepa, Spaku vepron duke shkelë procedura. Pra, a kemi një double standard Spaku? Po ka shkel procedura, se shifet tash do dalin blof shumë gjona, nuk kush puna të zitohesh. Një, e dyta arrestimet e të zgjedhurve. Nuk mund të arrestosh zgjedhur tash. Nuk e ka arrestuar se të zgjedhur. Zëvendësi komuniste është post publik. Kam parë është justifikim për mua shumë banal, domethënë. Ajo ka interpretim, shohim kushtetuesi u tërhoj. Unë shpresoj që kushtetuesia ishte domethënë njëri ka kundërshtuar, domethënë nuk kanë qenë në unanimitet, dy kanë qenë në raporti 2-1. Po çfarë kanë qenë 2-1? Kanë qenë për ta shkarkuar, kanë qenë për ta. Dy ishim që as mos futej fare në këtë, domethënë, dhe vetëm një ka kërkuar që të kalojë në kolegj, domethënë, dhe prandaj do të shikoj dëgjimi. Do të kemi parë qartë. E para një herë. Ore që ka korrupsion, që është bërë korrupsion këtu që do të na shqetësojë nematizëm ndaj diskutohet pranë një kryeminist për mua. Në momentin që e kalon mbrojtjen në një zëvendësi ose një të akuzuar nga kabineti për çështje procedurale, për mua ka marrë fund si qeveri politike, është qeveri procedurale. Për çfarë duhet mua mbrojtja procedurale e zonjës Balluku kur ti nuk e mbron dot për atë që akuzohet? Ke argumente me thënë që për mua zonja Balluku është e pafajshme? Apo do e mbrosh në mënyrë procedurale? Po a mundet kjo si gjithë botën gjykohet në gjendje të lirë? Shiko. Ti Trumpi kishte 80 akuza e filmoi Kapitolin dhe sot o president. Shiko, dhe atje ka vendimin e gjykatës se i përket një shteti tjetër që ne e dim shumë mirë që Amerika nuk është demokraci e pasur, është një ndërmjetësim midis gjykatës edhe politikës, ruajnë se kjo ka qenë ideja e etërve që është demokraci, është republikë, edhe si status. Krijon SBA-n, që të kishte një ekuilibër që të kontrollonin pushtetet njëra tjetrën, prandaj është Senati dhe Kongresi, ne s'kemi nevojë këtu për Senat dhe Kongres, atje kontrollojnë raportet e kësaj gjë dhe ti e di shumë mirë që atje prokurorët dhe gjyqtarët zgjidhen nga populli apo kanë forcë krejt tjetër. Dhe ka një pushtet krejt tjetër. Ne po flasim këtu që atje do ta falë njëri, çfarë është ndëshku Trumpi. Nuk i ka shpëtuar kësaj gjëje. Ne po flasim këtu që për çfarë do ta mbrosh proceduralisht, domethënë ti mos i hiq mandatin deputetit nëse je e bindur për këtë gjë dhe të tetohet e dirë. Jam dakord unë që në momentin që ajo le ta shkarkonte. Po duhet ta shkarkonte sepse në botë se thot nuk ka rast dytë. Nuk ka rast dytë më vëlla se ose i shkarkojnë ose jep dorëheqje ose i shkarkojnë. Pse e provokoi ti kushtetutën, ligjin të tjerat? Pse për çfarë e bën?